nëntor, në mos gaboj është. Zoti Beçi nuk gabon. Gjithsesi, tani është në mes të mandatit, deri në nëntor, ai ka kohë për të çuar përpara gjithë këtë drejtim të prokurorisë së posaçme. Që do të thotë, 6 muaj përpara zgjedhjeve dhe 6 muaj pas zgjedhjeve. Si mendon do shkojë puna e Dumanit deri në fund mandatit? Cila do tjetë periuda më e vrullshme? Kjo që është tani, apo ajo që do të vi pas majt? Zotë Dumani ka justifikuar të gjithë përçmërit ndërkombëtare. I ka justifikuar? Pa tjetër, me sasin dhe volumin e hetimeve, sasin e arrestimeve dhe volumin e hetimeve që është bërë gjatë periudës kur ai ka marrë drejtimin e SPAK, është në pozitat më të mira për të kërkuar një mandat të dytë që nuk ja lejon ligji, pavarësisht përpjekjeve që ka pasur pa, për të lëmbuar për ndryshimin e ligjit dhe zgjatjen e afateve. Mendoj që nuk do të përsëritet ajo lojë dhe në përgjithësi SPAK-u është lënë veten dhe nga institucionet e tjera për ta bërë luftën në koncert me institucionet e tjera. Pra ne nuk kemi një bashkëprindim. Vazhdon të jetë vetëm, thua. Po, me prokurit e rrethëve, me drejtorit e specializuar të pastrimit parave, apo të ilet të KPI-së dhe njësër situacionës të tjera si shërbimi informativ dhe të inteligencës financiare, ata kanë marrë ngarkesa edhe më të mëdha se që duhet. Aktualisht, një prokuror i SPAK-ut heton rreth 20 dosje, pra se cili për tyre ka në ngarkim rreth 20 dosje, në total janë mbi 700, dhe imaginoni se si 20 prokuror të kenë këtë sasi dhe këtë volum dosjesh për të hetuar, ku ne dim, si që tha dhe Zoti Karamuçi, janë rreth 60 hetues të BKS, nëse të shtonë dhe 20 të tjerë janë 100, pra janë shumë pak në krahasim me volumin e dosjeve që ka, sidomos u bëhet fjalë për transkriptime, orë të gjata, gjetje prova, është për çdo indicie, zbardhje e tjerë e tjerë. 900 dosje në vit kemi patur me 15 oficerë dhe 15 prokurorë. E vërteta është që në këtë vend nuk mund ta bëj këtë vend me demokraci. Pra, nuk mund të ketë drejtësi për të bërë demokraci. Gjithë barrën të paktën nuk mund ta ketë. Është një ngarkesë e tepërt që kanë ata dhe ndoshta kanë marrë vetë në këtë fazë, por mendoj që kërkesat që kanë pasur edhe më parë për pasur asistent, këshilltar ligjor apo infrastruktur plus, mendoj që kanë qenë të arsyeshme dhe i duhet jepet nëse ka hapësira buxhetore dhe ligjore nga ana e kuvendit në këtë buxhetin që po diskutohet së afërmi, sepse nevojat janë shumë të mëdha si në aspektin njerëzor, si në aspektin teknologjik.